Aldrinda Lipi, kreu i këshilltarëve të Majencës në Bashkinë e Tiranës, tha se në këshill ende nuk ka ardhur lista e përfituesve të banesave sociale në Shkoz. Dalipi thotë se ky proces ka mbetur pezull për 2 vite dhe deri më tani këto apartamente janë të pabanuara. 400 hyrjet janë të pashfrytzueshme dhe sipas Dalipit, janë lënë më njëan projektet e bëra në kohën kur Edi Rama drejtonte bashkinë, siç ishte ai shfrytzimi të kateve të para për aktivitetet e biznesit. Banorët na kanë shprehur shqetësimin për këto 400 banesa sociale të cilat prej më shumë se 2 vjetësh ndodhen të bllokuara, banesa të cilat përfunduan me sukses për mes një projekti të shkëllqyër të bashkisë më pashme, ku 400, rreth 400 familje të Tiranës do të sërëoshin dhe do të zbuteshin sa do pak problemet e tyre familjare, ndërkohë që projekti duhet vazhdonte. Ka një vit Zodi Basha në kryet bashkisë të Tiranës, ashtu si kurse bëri dje majoranca e ti në këshillin bashkijak, atëre edhe sot Zodi Basha po na tregon që këto banesa po imban peng për interesa klienteliste apo interesa politike, për shpërblimet caktuara politike. Ka gati 2 vjet që këto banesa sociale janë të ndërtuara në periferi të Tiranës, ku ishte parashikuar se përfituesit e tyre ishin të pastrehët dhe të varfrit. Sipas kreut të këshilltarëve të majt, lista e përfituesve është lënë më njanë dhe diskutimet nuk priten të bohen as në mbledhjen më të afërt të këshillit bashkiak më 6 shtator.